Këtë vit nuk do të vendos qëllime, siç kam vendosur shumë vite më parë në versionin tim më të vjetër, që do të thotë që çdo vit të ri unë ulesha dhe vendosja për qëllimet e vitit që vinte. Këtë vit kanë kuptuar që dy gjërat që unë duhet të dëgjoj, në mënyrë që të di se cili është veprimi i inspiruar i radhës, është e para intuita ime dhe e dyta trupi im. Si ndjehet trupi im dhe nga aty do të marr informacionin e dur për të zgjedhur cili është hapi tjetër i radhës. Këtë vit nuk do të ndjehem me faj nëse më duhet të pushoj. Këtë vit deklaroj që do jetë një vit komplet ndryshe nga vitet e tjera. Do dëgjoj harmoninë e trupit tim dhe nuk do dëgjoj çfarë tradicionalisht na kanë mësuar se si të jemi duke e vrapuar pas qëllimi, pas qëllimi, pas qëllimi, pas qëllimi, kështu duke robotizuar veten tonë dhe duke hequr të gjithë kënaqësinë që ne marrim nga momenti prezent dhe gjithë qenia jonë njerëzore e të jetuarit të jetës. Nëse këtë vit edhe ti nuk do që të qëndrosh i vogël ose e vogël, le të bisedojmë më tej.